Trupa e baletit klasik të Ukrainës ka arritur sukses mbrëmjen e së dielës me interpretimin e Princesha e Akullit, shfaqje që u vu në skenë në teatrin Aleksandër Mojsiu. Por më shumë se një orë, mrekullia e një prale, në fund të së cilës dashuria triumfon, inspiruar nga Han Christian Andersen dhe filmi i animuar i Disney Frozen, shfaqje e trupës së baletit klasik të Ukrainës mbajti të mbërthyer publikun dursak. Sala e mbushur plot bashkoi dashamirësit e Durrësit me shumë familje ukrainase që ndodhe në vendin ton që pas konfliktit të nisur në vendin e tyre. Me një koreografi fantastike, interpretim profesionist, muzike njohur botërore, trupa e baletit të Ukrainës me paraqitjen e tyre skenike treguan se kur krijohet me profesionalizëm, punë sistematike, rezultatet nuk mungojnë. Me dy akte, prej 45 minutash se cila, pjesa që u shfaq për publikun solli emocionit e një dashurie me momente sa të bukura dhe të vështira, vështirësit që duhet të kaloi në luft mes të mirës dhe të keqes, për t'ja vdal në fund, sepse, si në çdo prall, dashuria triumfon. Balerina e parë tha pas shfaqjes se përgatitja e pjesës nuk ishte e lehtë, pasi gjithçka është realizuar në 11 ditë, pas një mbështetje financiare larg vendit të saj. Drejtori i teatrit Aleksandër Mojsiu, Elio Bajramaj, i dorëzoi trupës së baletit klasik të Ukrainës një certifikat mirënjohje akorduar nga kryetarja e bashkisë së Durrësit Emiriana Sako. Edhe ambasadori i Ukrainës vlerësoi këtë arritje të trupës së baletit klasik. Të bëshart në kohë të vështira për Ukrainën është një sakrificë e vërtet, tha ai. Por arti kalon çdo vërtetësi dhe kjo u tregua sot në Durrës. Në fund të shfaqjes, në skenë balerinët shfaqen dhe dy flamuj, ata të vendit të tyre, Ukrainës dhe Shqipërisë, vendet e cilën u vendosu pas konfliktit shumë familje ukrainase, kryesisht të Durrës. Pas shfaqjes, trupa e baletit të Ukrainës mësohet se do të udhëtojë drejt Tokios në Japoni, për të vënë në skenë atje dhe synon që të prek shumë skena të tjera botërore.